Shikues të nderuar të Alpo Televizion, ju përshëndes, juftoj të ndiqni edicionin informativ të lajmeve. Rruga në hyrje të fshatit Vrisera, prej vitesh është e amortizuar. Kjo rrugë lidh rreth 11 fshatrat e tjerë të bashkisë së Dropullit, ndërsa banorët ankohen për gjendjen e saj. Rruga në hyrje të fshatit Vrisera, prej vitesh është e amortizuar. Kjo rrugë lidh 11 fshatrat e tjerë të bashkisë Dropull. Banorët e këtyre fshatrave ankohen se kanë frikë të kalojnë çdo ditë kjo rrugë sepse po ju shkatrohen makinat e tyre. Ndërsa linja e transportit publik për fshatin Vrisera shkon vetëm një herë në ditë, ka raste që nuk shkon dhe fare për arsyeën e amortizimit të këtij segmenti rrugor, thonë banorët. Ata thonë ndër të tjera se kanë bërë disa ankesa, por nuk kanë marrë zgjidhje. Problem tjetër me fshatin Vrisera është mungesa e ujit të pishëm. Sa kohë? Po, sa vite po bëne pa restaurim? 10 vjetën këtu imi. Do me thënë nuk është reguluar, do me thënë, se është vendor të ka i rrugë. 20 vjetë. Keni problem me mjetet me makinë? Problem kemi shumë, por asni nuk... Na vjenë... Afer që të bëjt diqka. Që të zgjidhim të problemet jam shumë. Kemi problemin më të matë të ujit një. Akoma sot ke ranë shirat, dhe sot akoma nuk kemi. Kemi problemin e... Që nuk kemi... S'keni ujë gjatë gjithë dimrit, apo muaj të verës, apo si? Muaj të verës kemi shumë problem. Asë dior nuk e lenë. Neve me atë ujën, edhe vadisim, kemi 5 renja domate, me atë ujën. Edhe pasajtë, ngelem gjithë ditën, vjen dior në mëngjesë, ujën e presim pa në lajmëruar fare neve. E presim, kanë probleme ujën duke vjenë, thonë, venësh, e presim ujën edhe, neve presim. Keni bërë ankesa në bashki për këtë problem? Urdo? Keni bërë ankesë në bashki, jeni ankuar, pëse ndodhë kjo? Ankesën kemi bërë gjithmonë, po nuk në e marë barasisht. Ere. Asni, vinë këtu në regullë, thonë. Në kohën e zgjidhjeve, atëre vjenë më afër. Mendoni se kur janë koha e zgjidhjeve që janë votat, ata vinë për ju. Aha, bravo. Ashtu është. Po për rrugën, keni bërë ankesë në bashki për pjesën e rrugës për ta reguluar të... Për të... Për rrugën gjithmonë e diskutojmë, gjithmonë. Rrugën e kanë lënë për gjithmonë, tani. Sa fshatra lidhen me këtë rrugë? Gjithë fshatra këtu, sa janë 6-7-10 fshatra, këte i kalojnë. Që kur janë me pak asfalt, u prish asfalti asaj dhe se reguloj askush asnjerë një me këtë rrugë. Keni bërë ankesë në bashki për këtë rrugë që të regulohet, se është një problem i madhë? Bërë, disa herë, jo njerë. Qëfar kanë thënë? Asgjë. Asgjë nuk thonë, a, qëfar roj tjetër roj. Një, kësaj rrugë, që kemi sakatef sur makinat, andej poshtë. Një, sa metra janë që sreglohet? Një me ujtë. Keni problem me ujtë? Kemi dhe problem me ujtë, që s'kemi ujtë asë. Jo, dhe shumic s'ka, dhe me shumic nuk kemi, dhe me orë. E keni të kufizuar orarin e ujtë? Po. Për shfar arsye është kjo? Keni bërë dhe një kërkesë në bashki? Kemi bërë ankesë. A, jo, këtë do thosh jam për para. Edhe për vadisjen, ne kemi për vadisjen. Kemi bërë ankesë që kur ka hirë dimarkusë. Kryetari bashkis. Kryetari bashkis radhën e parë, të parën fare. Do bëj kanal, sa nga li keni, këtë guabi e ujt në shpi, në fshat. Ju thatë se keni dhe probleme ujin, qëfar problemi keni me ujin? Ujin, uji për fshatin, eshte mjaftushëm, për fshatin.
edhe kemi çdo behar 4 muaj i ngesh një përgjegjës për ujin, kupton, por uji vidit, uji, një pjesë e ujit, ikën për familje që nuk e di përse marrin ata, arsyet... Kanë lidhje të paligjshme? Lidhje të jashtëligjshme? Kanë lidhje të pas... Jashtëligjshme? Të jashtëligjshme, edhe shkarkusi, shkarkusi që duhet jetë 1 metër jashtë sarkineskës, nuk është shko në një familje, në kopshtë, atje bëhet shpëndarja. Kupton, këte kam gritur, kanë ardhur, kanë parë në vëndë, kupton, niko do të rregullojmë sot, nesër jemi atje, kupton, edhe vajti të paktën 5 vjetë që janë kojmë unë personalisht, veç fshatarët e të tjerët, kupton, edhe nuk rregulloje dot. Çfarë ju kanë thënë? Nuk duan ta rregullojnë, jo se janë 4 vende që duhet të kontrollojnë, 4 puseto që duhet të kontrollojnë, edhe të pritet të rregullohet shkarkusi. Kaq gjë, domethënë punë një dite, dy veta mund ta rregullojnë, por nuk duan ta rregullojnë. E keni ngritur këtë shqetësim në bashki? Vetëm bashki edhe të drejtori për gjithshëm i ujit të Gjirokastër, edhe të drejtori që është për ujin i bashkisë. Çfarë ju kanë thënë? Këta për do vim të rregullojmë edhe të parët edhe të sotmet. Ky problem me ujin zgjat rreth vitit apo në muajin e verës apo të dinë? Zgjat tani ka një vit që edhe tani dimë, domethënë para 4 ditësh, pjesa e poshtë me Vesaras nuk ishte ujë. Arsyet, ata e din. Kurse në Behar, shumisa fshatit kanë një orë para dite, dy orë mbas dite, edhe ata kanë 24 orë me presion. Me thënë ujë, nuk ju vjen çdo ditë? Ujë, këtu tani në dimër, duhet të vijë çdo ditë, do më thënë vetëm 4 muajt e verës ka orar. Dhe orari respektohet orari, po sjelluj. Tani në dimër sa orë juve? Është gjithë ditën, por ka defekte. Nuk ju vjen fare tani? Në disa shtëpi, në disa familje, nuk shkon. Kupton, këtu në qendrën e Vesaras nuk shkon fare. Edhe ankohen edhe vijnë të rregullojnë. Si rregullohet kaq shpejt, ata e dinë. Mendoni se për disa familje rregullohet dhe për disa tjera nuk rregullohet? Po, kjo është ligj. Ndjekim në këto momente zhvillimet më të fundit nga vendi. Këtë 29 nëntor në Shqipëri festohet 80 vjetori i çlirimit të vendit nga pushtimi fashist. Prej 7 prillit të vitit 1939 deri më 29 nëntor të vitit 1944, Shqipëria ishte pushtuar dhe pas kapitullimit të saj. Në vjesht të vitit 1943 u pushtuar nga forcat gjermane. Në fund të nëntorit 1944, pas çlirimit të Tiranës më 17 nëntor dhe pjesës kryesore të Shqipërisë së Veriut, mbetej të çlirohej qyteti Shkodrës, e cila u çlirua më 20 nëntor të vitit 1944. Edhe dita e sotme shënohet me aktivitete përkujtimore nga autoritetet qendrore dhe lokale në çdo qytet të Shqipërisë. Dita e çlirimit vijon të bajë të përçarë ndërkohë politikën, pasi majoranca aktuale është e 29 nëntorit si datë përkujtimore, teksa opozita pretendon se Gjermani i fundit u largua më 28 nëntor. Pas shpalljes së pavarësisë së shtetit shqiptar, një nga kujdesët parësore të qeverisë shqiptare të kryesuar nga Ismail Qemal Bej Vlora ishte ngritja e një banke emetimi dhe krediti në Shqipëri, e cila ta zhvillonte veprimtarinë në përputhje me normat e bankave kombëtare të shteteve europiane. Në përkujtim të kësaj dite të lavdishme, në vitin 2012, Banka e Shqipërisë emetoi serinë e monedhave përkujtimore me tematik 100 vjetori shpalljes së pavarësisë, të cilat përmbajnë simbolet të kësaj ngjarje historike, për 3
qytetin e Ismail Qemalit, deklaratën e shpallës së pavarësisë, shqipojnë dy krenarit të flamurit të ngritur më 28 nëntor 1912 të Duar të Bashkuara, simbol i beslidhjes shqiptare të vitit 1878. Banka e Shqipërisë ka njoftuar se monedat janë tashmë të disponueshme për shitje në dyqanin e Muzeut të Bankës së Shqipërisë dhe janë publikuar pikërisht përgjatë ditës së djeshme. Prokuroria e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit organizuar ka bërë thirrje gjitha mediave në Shqipëri dhe aktorëve publik që të respektojnë vendimin e gjykatës së posaçme kundër korrupsionit dhe krimit organizuar për caktimin e masës së sigurimit personal për çështjet penale dhe legjislacionin për mbrojtjen e sekretit hetimor. SPAK thekson se çdo publikim i paautorizuar jo vetëm dëmton proceset hetimore, por krijon pasoja të rënda për sigurinë e palëve të përfshira dhe integritetin e procesit hetimor. Prokuroria e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar tekzon se mbetet e përkushtuar në garantimin e procesit hetimor të drejtë, transparent dhe përputhet të plot me ligjin, duke mbrojtur të drejtat dhe sigurinë e qytetarëve shqiptar. Ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ lajmesh. Unë ju falenderoj për vëmendjen tuaj. Bashkë përshëndetemi këtu.